Tani unë dal rrugëve të Tiranës. Rrugëve të Tiranës u shoft huaj mëngjes drek pa fund, pa fund. Dal rrugë, dal plazheve të jugut. Tuaj mëngjes drek dark. Isha vjet në Livad, nuk kishte shqiptar, kishte vetëm tuaj. Mund të ankoni sa doni, ta shani sa doni qeverin për këtë punë, basi nuk është fare merita e qeverisë, por turizmi është shtuar dhe pik. Thoni si doni, ka i problem luan. Tani prit, ta mbaroj deri në fund. Tu problemi jon është një këtë taksimi që po fisë kriminalistët, janë dy pika që duhet prekë. Që Airbnb do i taksoj, se ka filluar regjistrimin, pra e ka kërkuar që të regjistrohen, pastaj do nisë taksimin. Dhe Airbnb që është një person, një individ në fund fare, që ka një shtëpi apo dy shtëpi vetat, apo ka marrë dhe shtëpi me qira që ka bërë si biznes, për të dhënë me qira, taksohet me, do të taksohet me 23% në rast që kaloi 140 milionë. Hotelet me pesyje, të miqve të mbretit, janë investitorë strategjik, ato rrin 10 vjet pa pagu taksa. Ose ta kësën me 5% duke, da? 5%. Edhe njerë, duhet pagoni 23% minimalisht, me atë luks që i kemi dhe neve, kemi qurë rrugën, kemi qurë gjitha. Të huajt prap do vinë, të huajt edhe shumë si vënd egzotik, ne jemi shumë i pritës, dhe ishe marketingu që e solë, se nuk është shqiptarët ndryshuan. Po, marketingu, është gjitha pjari është... Biznesi jonë është villuar nga privati, s'ka ndërhyrë qeveria, për kundë të zi qeveria ka fut shkopat në përkom për biznesin privat me prit. Turizmin, tuaj do vinë. Problemi është ku sheva të videot. Politika zhvillimore janë kryojnë hapsira që dhe privatit të gjej mundësi. Dakor, përse se nga ka kryu këtë mundësi shteti. I kam bërë vetë. Ska politika. Por, videot që me prishin pun ishen ato videot se dojtë të mbaroj. Ato videot që ishen djenë jallë. Për, që se kështë dalë një shenjë videot që të që punonin, investitorës rejgjik, i e thegurët e shkombit nga lartë marit dhe rëbuzdet.